Kur bëhet fjalë për UFO-t, zyrtarët amerikanë zakonisht nuk komentojnë, por kjo po ndryshon. There's a whole fleet of them, look on the ASA. Në këtë video të marrë nga një avion i Marinës Amerikane, dëgjohet ekipazhi që reagon ndaj asaj që duket të jetë një objekt që fluturon me shpejtësi të lartë dhe në mënyra mahnitëse. Videoja vjen nga një grup sekret pune në Pentagon, i ngritur në vitin 2007 dhe i ngarkuar me mbledhjen dhe analizimin e rasteve të tilla që tani njihen si fenomene ajrore të paidentifikuara. Pasi tre video dollën në mënyrë të paautorizuar dhe u postuan në internet, Pentagoni konfirmoi në vitin 2020 se ato janë regjistrime autentike të bëra nga personeli Marinës. Ky fakt i ka bërë zyrtarët në nivelet më të larta të qeverisë të trajtojnë hapur UFO-t dhe me një urgjencë të re, përfshi një ish president. Ka pamje filmike dhe regjistrime të disa objekteve në qiell që ne nuk i dim saktësisht se çfarë janë. Nuk mund të shpjegojmë lëvizjen dhe trajektorën e tyre. Pentagoni pritet të publikojë një raport në fund të qershorit duke i siguruar Kongresit dhe publikut një analizë për UFO-t me të dhënat grumbulluara nga agjensitë të shumta qeveritare. Ka objekte që fluturojnë mbi instalacionet e sigurisë kombëtare, nuk e dim çfarë janë, gavin, nuk janë tonat. Duhet të zbulojmë këtë të panjohur. Kanë kaluar 70 vjet që kur Pentagoni filloi analizën e tij të parë për UFO-t. Në dekadat e fundit ka patur pak njohje zyrtare të fenomenit, megjithëse rastet kanë vazhduar. Ato shpesh u lumtohen nga grupet e qytetarëve. We've been studying UFOs for all. Ne kemi studiuar UFO-t gjatë gjithë këtyre viteve dhe pothuajse të gjitha provat kanë ardhur nga dëshmitar. Është e kuptueshme që dëshmitë e tyre janë emocionuese. Janë bindur vite më parë dhe vazhdojnë edhe sot. Por kanë qenë thjesht dëshmitë të njerëzve dhe duhet diçka për te kësaj. Kjo është arsye pse videot e Marinës dhe gjitha të dhënat janë tani kaq emocionuese. Një nga incidentet më të spikatura ndodhi në brigjet e Kalifornisë. Radari një aeroplan mbajtëse amerikane filloi të diktonte objekte të shumta që lëviznin në mënyrë të pazakontë. Dy avion F-18 u dërguan për të hetuar incidentin. Të dy pilotët dhe shokët e ekipazhit të tyre përshkruan një takim 5 minutësh me një objekt fluturues në formë cilindrike që nuk lëviste sipas ligjeve normale të fizikës. Pasi objekti u zhduk papritur ai u rishfaq në radar 60 milje larg, ku një pilot i tretë bëri këtë regjistrim. Objektivi i raportit Pentagonit është përcaktoi nëse objekte të tilla përbëjnë kërcënim, por disa vëzhgues shpresojnë që studimi të shkojë edhe më tej. Kjo është me të vërtet pika që ne në teren gjithmonë kemi thënë, ekziston një fenomen i vërtet, a i meriton një studim serioz. Çfarë do qoftë ky fenomen, meriton një studim serioz, thot Mark Rodenheyer me qëndrën për studimin e UFO-ve.